unë luftë kam qenë shumë e vogël, nuk është që mboj mend diçka, dhe por prindi zakonisht mi kujton ngjarje që ku mboj luftë e kështu me radhë. Vazhdon ende që të jetë një dëshire jotja për të qenë pjesë e forcave të sigurisë të Kosovës? Gjithmonë, dëshira për mi shërbjë venit të mos gjithmonë, edhe me vesh këtë uniformë. Po çfarë të ka ndaluar për të qenë, për ta realizuar këtë ëndër të ëndën? Falë edhe njëherë. Çfarë të ka ndaluar për ta realizuar këtë ëndër të ëndën? Apo je në përpjekje për ta bërë? Për të qenë pjesë e FSK-s, pra. Jo, unë kam apliku, i kam kalu për thuaj se gjitha testet, por në intervjis më është kam që nuk më me vazhdu më tukje për shkak të mbulesës. A, për shkak të mbulesës? Për shkak të shamis që më banë. Qartë. Është, po, është diçka e lishme, është, pra, e parashikon ligji që njerëzit të cilët të gratë që kanë mbulesë, që kanë shamin, nuk mund të bëjnë pjesë e FSK-s? Ndoshta nuk kam posë rast deri tash dikush që ka apliku dikush tjetër dhe veç me jenë FSK me mbulesë dhe nuk është një lid që të sakë që mbalon këto, por të shtumë. Por besoj ti nuk do ndalësh, ti do ta vazhdosh përpjekjen tënde për të qenë pjesë e FSK-s, se përderisa s'ka asnjë ligj që ndalon askush nuk mund të të pengojë ti jesh pjesë e forcës së sigurisë së Kosovës. Po, patjetër, nëse kjo është e mundur, kjo do të ishte ëndra ime e realizuar, por nuk e di si shkojnë procedurat ligjore, po shtem. E kuptojmë. Megjithatë, gjithashtu është interesante, ndoshta edhe për të ndalur pak, nëse ndodh Nëse pra ndodh dita që ti bëhesh pjesë e FSK-s, do të jesh një do të jetë para besoj oficere, grua, po një oficere, oficere apo një antare e forcave të sigurisë me mbulesë. Me mbules. Çfarë do ndo oficere ushtare të gjere, çfarë do që të jetë, unë do të isha atë me gjithë dëshirë. Tani, që Albini... Për të shërbi vendit tem. Që Albini ka qënë dakord për të bërë ceremonin, le themi, me uniformat e ushtrisë këte kuptuam, edhe e ta ka pranuar direkt propozimin. Po për këtë pjesën e dytë, pra që ti t'i eshë pjesë e FSK-s, është okej? Albini, ti e gjithashtu dakord? E keni diskutuar, besoj. Gjithse si me shërbi vendit është... është diçka më e lartë, më sublimje për është obligim, normal që është krenari, më shumë si sa diçka tjetër. Është krenari, e kuptoj.